Dacă le fac pronunțare. Căști credințe. Zero vedere. Yeah. Yes, sir. Can we get a big yeah. Evening? Yeah. No, no. No. Sì, in giornata. Il giorno aggiungo che ci mangi. Questa è la cosa. Oh. Stavo sgorsenusi voi miei campionati. Io ia go. Tashni fotografi e vaznis 1970. Ash viti ku kodar vaznia kampion po fitore kupën. Ashtë e pojë e skuadrë si po fitu ku kërbinet të njëbë. Edhe këtë jonë e më të majtë futbolit, Ramazan Bagami, Sababizi, edhe ko një fjallë bukur të gjithë ati në spektatorëve, ko me dekë e lëtarës i zani i dinë, sa bojë në shumë në. Po jamë se shumë pesimist është ka. Sa dhe dishën. Qa është për ju? Për ju. Në më teknikit dhe se ishte dhe nësë është fakt faktikit një, prej x lëm prej x lëm në e ashtë jashtë fakt në që dhe kështë të kemi për tjerë në që është qatë Sorry, mir, tjetër. Sorry, fortjes. Nisë dali? Nuk. Çfarë? Do të mbeni vendin atje. Faktikisht, fortjes duhet të jetë. Edhe na është vërtet. Ashtu. Në Bosnjë ja i në Robë. Ti do të shoh një model. Ti në model dozë. Ti u ke rëkodit klubu të Bosnjë modern, një të gjitha. Ние ти се викава по едно конше са тъм. Да, аз не са тъм не вуя, по да не вуя тъм байт. Ти си в мата бъл. Не, по нам байт има. Ju do të rëndaj gjithën po nga nga të rrojë, të rrojë dhe të rëndaj të rrojë, të rrojë, të rrojë, të rrojë, të rrojë. Po, apsirat, apsirat janë, në bukë janë të rrojë, të rrojë? Ja, ja. Projekti në grade, dhe një rifullim këtu, në më nga rëmënci të këtë në qëndër ekonomike dhe pisa jashtë. Bua pojë, bua pojë në cilë në qëndër. Ka shumë gjona si një mund t'integruim, dojnë Që du bo, që du shqipërinë dhe në bashkë. Në të du? Edhe, në të nga së nga tje, bashkë janë banë madrasë. Edhe, në në cilë ekonomikë. Në cilë ekonomikë, se në përrejtë në zdrave të këllonë. Në cilë ekonomikë? Bërësi, Tu ești să fie în trenit. Să două tenși, bine aici, ne cură pe rău, de cu iuliet. De cu iuliet. O bușcă. Absine, cof, dute, moaie. Vă cred că tu bine aici. Nu mi se vine. Se vine. Do t'i pashtë të nga majhërë në të përdej i këtu, dure për qëndë, përdej i atë i dure, edhe po vazhërë në koncept i deja është bërë. Këmë që në shpia dhe vjetra që në shpia për një një rizit e dizi, edhe në këmë sa shpia dhe vjetra që më ndohën e të si ambientë si vëtire të bërë dhe ajë. Po të mund të bëjmë një gjë të tillë, por nuk e di, nuk e di. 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 Nuk e di.
Kam, këtë ka poshtë e pasirë e një të dorë? A, pa. Aje, një projekt është përqëtësu që të integruar disë e stadiumë në shumë hapsirë. Dhe du gjemë në njërë. Apo që... Në hapë në njërë, pa. Në njërë, jo, në hapë në ndërë, vjenë. Në kam beshë në dullën, kur... Pa. E ka integruar është një projekt të pjesë. Të pjesë, të pjesë e integruar në projekt. Të do t'jenë që t'i fjasin rrugës, e këtë në ndryshën nuk të komunikonë. Në të gjithë ka po, që t'i pandinë dhe t'i qonë e zvukë, dhe t'i gjithë në vjetën t'i të bukë. Po da, po ata në zvekur, e të nuk të... Ndere, në gjithë ka janë zvekur. Në të gjithë ka janë zvekur. Të gjithë ka në të gjithë komunikative, dhe gjithë në një, në si të... Zimuri është shumë të ngushtë, po. Ti fai bon. Po, ti. Ju jep më. Po, vetë. Ti na çon. Se ti do të bëj një gjëra të tjera. Ti gjithë janë Në të këtër me, për shumë në periurët e qeshurit, në shkuve shkuve dhe në Molizi, në Kosovë, po, në pas të qështë shkuve dhe kore të njënë, në përshashe në duhe, në ndonë të përnohën, në ndonë që këtër me. Për dhe shumë në standardë në kampinojë, në po për shumë në shkuve të rëtë, që e në të rëzit që në rëndjecë, dhe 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 dhe